Dashnor Sula nga Kryesia e Kuvendit. Në emër të Partisë Demokratike, grupit parlamentar të Partisë Demokratike, dhe arsyeja është që grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka përgatitur një material ku do të drejtohet gjykatës kushtetuese për shfuqizimin e bordit të cilit është ngritur për sa i përket ushqimeve të shportës, kontrollit të ushqimeve në tregun shqiptar. Por, realisht, funksionimi i këti bordi për gjatë këtyre muajve dhe qëllimi i cili ky bord u ngrit për të bërë të mundur rrujtjen nga rritja e çmimeve për qytetarët shqiptar të produkteve ushqimore, realisht nuk ka funksionuar. Dhe të gjithë jemi dëshmitar dhe të gjithë e dim që çmimet e ushqimeve të shportës apo të në tërësi janë rritur me një përqindje jashtëzakonisht lartë. Dhe ne si Parti Demokratike e kemi kërkuar qysh në shtatorin e vitit 2021, ku kemi kërkuar që të ulet të veshëja e ushqimeve të shportës, produkteve të shportës nga 20% në 6%, çka do të bënte të mundur që qytetarët shqiptar të kishin çmime më të ulta për sa përket produkteve të shportës. Realisht kjo gjë nuk ndodhi dhe nuk e pranua nga majoranca socialiste dhe duke patur parasysh situatën e re që krijua përsëri në agresionin rus ndaj Ukrainës, patëm një rritje përsëri të çmimeve dhe nuk u reflektua asnjë herë ulja e çmimeve të produkteve ushqimore për qytetarët shqiptar. Dhe ndryshe nga nafta që tentoi her pas here që mund kishim një ulje sado të vogël të naftës në ditë caktuara, ndërsa për produktet ushqimore nuk janë ulur asnjëherë. Unë mund t'ju them qytetarëve shqiptar që mund të marr shembull shumë konkret, po të kemi parasysh produktet ushqimore bazike që është buka, vaj, rizi, sheqeri, mielli, qumshi, kosi, djathi, po ju them që janë rritur po marrin bukën nga 800 lekë të vjeta që ishte buka 1200 lek, thuat rritja 50%, apo vaji i cili flasin gjithmonë për çmime dysheme nga 1800 lek në 3800 lek litri i vajit, apo të sheqerit nga 800 në 1250, apo të miellit nga 800 përsëri në 1200, apo të gjithë produktet e tjera ushqimore, apo duke patur parasysh edhe bulmetrat që janë rritur jashtëzakonisht shumë, duke patur parasysh që nga 1400, 1350 që ka qenë qumshi dhe kosi, flasim gjithmonë për kompanitë shqiptare, nuk flasim për qumshin bio të cilët mund të tregtojnë fermerët, por flasim për ato të përpunuar nga kompanitë shqiptare në gati 2000 lek, 1950 lek. Djathi nuk gjen, nëse gjen sot një kilogram djath në 11000 lek, unë do të thosha që është e pamundur. Pra, kemi parasysh që të gjithë që ne si grup parlamentar i Partisë Demokratike kemi marrë përsipër që së shpejti dhe po e dërgojmë në gjykatën kushtetuese dhe shpresoj shumë që gjykata kushtetuese do të bëjë të mundur që ta marrë në shqyrtim, do të thosha, me një procedurë të përshpejtuar, sepse këtu nuk bëhet fjalë për politikë në kuptimin që është një interes të Partisë Demokratike, absolutisht, por kjo është një interes në radhë parti qytetarëve. Unë në emër të Partisë Demokratike sigurisht do t'i kërkoja, do të thoja falje të gjithë qytetarëve shqiptarë, të cilët ne nuk e kemi bërë më shpejt një kërkesë të tillë, por sigurisht përsëri nuk kemi në vonesë të kohë për një arsye, sepse të thjesht që të kemi parasysh që do vazhdoj të rritja çmimeve dhe në vazhdimsi. Dhe kjo qeveri e Partisë Socialiste nuk ka asnjë një lloj shansi që do të uli çmimet e produkteve ushqimore për qytetarët të shqiptar. Dhe po ju them që bordi i cili u ngrit në atë kohë është një bord për 14-15 personash dhe t'jeni të sigurt që nuk ka një përvajsi nga konsumatori shqiptar, por janë vetëm personat të cilët a ka logjikë që do të ekonomike që do të ketë humbje nga këto nga këto personat të cilët grosistë të cilët të tregtojnë ushqimet? Jo. Edhe qeveria, ndërsa konsumatori shqiptar është i papërfaqësuar. Dhe duke qenë i papërfaqësuar, nuk ka pasur asnjë lloj të drejte që ai të reagojë ndaj rritjes së këtyre çmimeve. Pra, edhe një herë do të thoja në emër të Partisë Demokratike, unë shpreh vendosmërinë që kërkesat e cilat i drejtohet gjykatës kushtetuese do ta ndjekim me përpjekje dhe të kërkoja gjykatës kushtetuese përfundimisht që ta marrim në shqyrtim dhe të vendosë drejtësi në emër të qytetarëve shqiptar dhe jo në interes të forcave politike. Ju faleminderit.
Ishte deputeti Partisë Demokratike Dashnor Sula drejt për drejt nga kryesia e kuvendit në deklaratë për median, do të shkëputemi për publicitet.